qati e sigurt. Në Kur'an, Zoti na tërheq vëmendjen ndaj një vetie mjaft të rëndësishme të qiellit. Qiellin e kemi bërë si qati të sigurt e të mbrojtur, por ata zbrapsen prej këtyre argumentave. El-Enbija 32. Kjo veti e qiellit është vërtetuar prej kërkimeve shkencore të kryera në shekullin e 20. Atmosfera, e cila rrethon tokën, kryen shërbime jetike për të siguruar vazhdimsinë e jetës, duke shkatruar mjaft meteorë të mdhenj e të vegjël. Gjatë përpjekjeve të tyre për të arritur tokën, ajo i ndalon ata që të përplasen me tokën dhe të dëmtojnë gjallësat. Për më tepër, atmosfera filtron rrezet e dritës që vijnë nga hapësira, të cilat janë të dëmshme për krijesat e gjalla. Vetia më interesante e kësaj dukurie është se vetëm rrezet e padëmshme, e të nevojshme, drita e tej dukshme, rrezet e shkurtra, ultravjollce dhe valët e radios janë në gjendje të përshkojnë atmosferën. I gjithë ky rrezatim është domosdoshëm për jetën. Atmosfera lejon kalimin vetëm të një pjesë të rrezeve të shkurtra ultravjollc, të cilat janë mjaft të domosdoshme për procesin e fotosintezës edhe për ekzistencën e të gjithë gjallësave. Pjesa më e madhe e rrezeve të gjata ultravjollc, të lëshuara nga dielli, filtrohen prej shtresës së ozonit në atmosferë, edhe vetëm një pjesë e kufizuar dhe thelbësore e tyre arrin në tokë. Vetia mbrojtëse e atmosferës nuk mbaron këtu. Nuk është vetëm atmosfera ajo që e mbron tokën nga efektet shkatëruese dhe dëmtuese të hapësirës. Së bashku me atmosferën, brezi Van Allen, një shtresë e cila krijohet si rezultati fushës magnetike të tokës, gjithashtu shërben si një fushë mbrojtëse kundër rrezatimeve të dëmshme, të cilat kërcënojnë planetin tonë. Ky rrezatim, i cili vazhdimisht lëshohet prej diellit dhe yjeve të tjerë, është vdekeprurës për gjallësat. Nëse brezi Van Allen nuk do të ekzistonte, energjia e shpërthimeve masive të quajtura shpërthime diellore, të cilat hasen vazhdimisht në diell, do të shkatëronin çdo formë jete në tokë. Duke folur mbi rëndësinë që ka për jetën tonë brezi Van Allen, doktor Hugh Ross, ndër të tjera, thotë: "Në fakt, toka ka dëndësinë më të lartë se çdo planet tjetër në sistemin diellor. Përthama e madhe e hekur nikelit është shkaku i ekzistencës së fushës sonë të madhe magnetike. Kjo fushë magnetike formon shtresën mbrojtëse Van Allen, e cila e mbron tokën nga rrezet bombarduese. Nëse nuk do të ishte kjo mburoj, jeta në tokë do të ishte e pamundur. I vetmi planet tjetër shkëmbor që ka fushë magnetike është Mërkuri, por fuqia e fushës së tij është 100 herë më e vogël se e tokës. Madje as Afrodita, planeti ynë motor, nuk ka fushë magnetike. Brezi mbrojtës Van Allen është një strukturë që gjendet vetëm në tokë. Energjia e çliruar në një prej këtyre shpërthimeve të viteve të fundit është e barabartë me energjinë e çliruar nga shpërthimi i 100 miliard bombave atomike, secila e ngjashme me atë që u hodh në Hiroshima në fundin e luftës së dytë botërore. 58 orë pas shpërthimit, u vërejt se gjilpërat magnetike të buzullave paraqitnin një lëvizje jo të zakonshme dhe 250 kilometra ose 155 milje mbi atmosferën e tokës, temperatura u rrit më njëherë në 2500 gradë Celsius. Me pak fjalë, një sistem mbrojtës i përkryer funksionon mbi tokë. Ai e rrethon botën tonë dhe e mbron prej kërcënimeve të jashtme. Vetëm kohët e fundit, shkencëtarët arritën të mësojnë disa gjëra rreth tij, kurse Zoti na ka njoftuar në Kur'an për mbështjelljen mbrojtëse të tokës që shekuj më parë.